Imagjino këtë hyrje. Një burrë që ka mbajtur një boshllëk në zemër për 23 vjet. Një burrë që çdo mëngjes zgjohej me heshtjen e dikujt që s'ishte më aty. Çdo festë, çdo darkë, çdo fotografi e vjetër i kujtonte asaj që mungonte. Por kjo histori nuk është vetëm për dhimbjen, është për shpresën, për një dashuri që nuk u shua as pas më shumë se dy dekadash. Ky është tregimi i Henrikut dhe i dashurisë që as koha nuk arriti ta fshijë. Henriku dhe familja e tij kishin jetuar me një boshllëk që nuk shuhej për plot 23 vjet. Gruaja e tij, Lucia, ishte zhdukur pa lënë asnjë gjurmë, duke e lënë Henrikun të rriste vetëm pesë fëmijët e tyre. Çdo festë, çdo përvjetor, çdo mbrëmje e qetë, mbante peshën e pyetjeve pa përgjigje. Dhe pas gjithë atyre viteve sakrifice më në fund, Henriku kishte vendosur të bëjë diçka për veten. Një pushim të vonuar, një udhëtim drejt liqenit, Ko në Itali. Ishte një vend që ruante kujtimet e ditëve të lumtura me Lucian, një strehë me ujëra të ndritshme dhe ajër malor. Por ajo që Henriku nuk e dinte ishte se ky udhëtim do të zbulonte të vërteta që kishin qëndruar të fshehta për dekada. Teksa po përgatiste valixhet, sytë i ranë mbi një fotografi të vjetër dhe Lucies. Buzëqeshja e saj e ngrirë në kohë i ngjalli një therje në zemër. A mund të lidheshin 23 vjet mungesë në një takim të vetëm? Taksia e çoi përmes rrugëve të ngushta italiane, ku era e luleve dhe ëmbëlsirave të furrave e mbushnin ajrin me kujtime. Fshatra të vegjël, të përqafuar nga brigjet e liqenit, kalonin njëri pas tjetrit, secili më i bukur se tjetri. Dhe papritur mes gjithë asaj nostalgjie, një aromë e njohur e goditi, një aromë e veçantë e pamistueshme. Tortë me mollë, torta e Lucies. Receta ishte një sekret familjar, i trashëguar brez pas brezi, dhe prania e saj aty s'mund të ishte rastësi. I shtyrë nga një përzierje shprese dhe mosbesimi, Henriku ndoqi aromën duke kaluar rrugica të ngushta që e çuan në një lagje të qetë. Nga dritaret e hapura dëgjohej e qeshura, shihej drita e artë e mbrëmjes dhe avujt e gatimeve. Më në fund, ai gjeti burimin, një kabinë e vogël me tym që dilte nga oxhaku dhe me erën e njohur të tortës së Lucies që mbushte rrugën. Zemra i rrihte fort. Trokiti në derë, pa ditur çfarë ta priste. U dëgjuan hapa të ngadalta, të pasigurta. Dera u hap ngadalë dhe përballë tij u shfaq një vajzë e re. Henriku mbeti pa frymë. Një pjesë e tij kishte pritur të shihte Lucien. Një tjetër pjesë kishte frikë se mos zhgënjehej. Era e tortës e përqafoi, duke i sjellë ngushëllim dhe tronditje njëkohësisht. Vajza e painformuar për furtunën që po ndodhte në mendjen e tij, e përshëndeti me edukatë. I pushtuar nga emocionet, Henriku mezi arriti të fliste. I tha se kishte njohur recetën që po përdorte. Përgjigjja e saj e tronditi. Ajo e njihte Lucien. Hezitoi pak, sikur donte të fshihte diçka, por më pas i ofroi të shkonin së bashku drejt liqenit, aty ku Lucia jetonte tani. Çdo hap drejt bregut ishte i mbushur me kujtime, me shpresë dhe frikë. Liqeni shkëlqente nën diellin italian, duke reflektuar dekada mungesë dhe mall. Në skaj të ujit një kabinë e vogël qëndronte e fshehur mes pemëve dhe mjegullës. Fryma e Henrikut iu ndal. A mund të ishte ajo vërtet Lucia? Truri i tij nisi të rrotullohej, duke riparë çdo moment ndarjeje, çdo pyetje pa përgjigje. Nga dritarja u pa një siluetë që lëvizte, pastaj perdja u lëkund dhe sytë e tyre u takuan. Për një çast, 23 vjet mungesë u zhdukën, gjithçka u shkri në një sekondë të përsosur. Ishte ajo, Lucia, gruaja që ai kishte vajtuar, imagjinuar, dashur pa pushim. Asnjëri nuk lëvizi, bota u ndal, pastaj sikur një forcë e brendshme ta kishte shtyrë brenda Henriku u hodh përpara. Dera u hap dhe ai ra në krahët e saj. Përqafimi zgjati gjatë, i dridhshëm, i mbushur me vite të humbura me dhimbje dhe çlirim. As fjalët nuk dilnin dot, vetëm lot, dhe në heshtje gëzimi dhe trishtimi u përzien. Pas një kohe që dukej e pafund, Lucia foli me zërin që i dridhej. Ajo tregoi diçka që Henriku s'e kishte menduar kurrë. Pas asaj nate të fundit dhjetori ajo kishte zbuluar se ishte shtatzënë. Nga frika e gjykimit, nga dëshira për ta mbrojtur familjen, kishte zgjedhur të largohej dhe ta rriste fëmijën në fshehtësi, pikërisht aty ku qëndronin tani. Vitet kishin kaluar në izolim të qetë. Djali tani ishte rritur dhe veprimet e saja kishin mbetur mister deri në ardhjen e Henrikut. Tronditja, kuptimi dhe ndjenjat e përziera e përfshinë. Henriku dëgjonte çdo fjalë, duke luftuar mes zemërimit, lehtësimit dhe dashurisë që s'kishte vdekur kurrë. Ata folën vonë deri në mbrëmje dhe për herë të parë pas dekadash copat e jetës së tyre nisën të bashkoheshin. Lucia shpjegoi çdo zgjedhje, çdo sakrificë dhe Henriku mes dhimbjes gjeti fjalën. Folën për fëmijët, për vitet e humbura dhe për shpresën që ndoshta ende mund të ndërtonin diçka së bashku. Të nesërmen në mëngjes Henriku u zgjua me ndjenja të përziera, pritje dhe frikë. Lucia kishte fjetur aty, në të njëjtën kabinë pranë tij. Çdo gjest, çdo vështrim, dukej si të prekte një hije nga e kaluara. Liqeni jashtë shkëlqente në dritën e mëngjesit, po aq i qetë sa dikur, por për Henrikun asgjë s'do të ishte më si më parë. Sot do të shihte jetën që ajo kishte ndërtuar pa të, djalin që kishte rritur dhe të vërtetën që kishte qëndruar e fshehur për kaq gjatë. Lucia e udhëhoqi përgjatë një shtigje të ngushtë pas kabinës, ku një kopsht plot aromë mollësh dhe erëzash e rrethonte vendin. Zemra e Henrikut i rrihte me forcë. Çdo hap e sillte më afër një të vërtete që ndoshta nuk ishte gati ta përballonte. Vajza e re që e kishte udhëhequr deri aty mbeti pas, duke respektuar intimitetin e momentit. Në një oborr të vogël ai pa një djalë rreth të nëntëmbëdhjetave. Tiparet e tij, nofulla, buzëqeshja, sytë ishin të njohur. Ky është ai, pëshpëriti Henriku me zë që mezi doli. Lucia pohoi me lot në sy, djali ynë, tha thjesht. Koha u ndal përsëri. Henriku u afrua ngadalë pa ditur si të ndërtonte një urë mbi 23 vite mungesë. Djali qëndronte i ngurtë, i pasigurt duke ndjerë peshën e momentit. Henriku u ul në gju me krahët e hapur. Djali hezitoi, pastaj u afrua dhe përqafoi. Ishte një përqafim i heshtur, por i përsosur, një shërim i plagëve që kishin gjakosur zemrat për dekada. Ata kaluan ditën bashkë, Lucia i tregoi historinë e djalit, jetën që kishte ndërtuar, shkollën ku kishte mësuar dhe çdo zgjedhje që kishte bërë për ta mbrojtur. Sa më shumë që fliste, aq më shumë Henriku e kuptonte. Çdo vendim i saj kishte qenë një akt dashurie dhe guximi. Ai ndjeu se zemërimi dhe trishtimi po i shuheshin, zëvendësuar nga një ndjenjë e thellë respekti dhe mirënjohjeje. Në mbrëmje ata u ulën pranë liqenit. Drita e diellit që perëndonte i ngjyrosi ujërat në ngjyrë ari. Henriku e ndjeu barrën e viteve të zhdukej. Kishte gjetur diçka më të fortë se mungesa, kishte gjetur kuptimin. Atë natë, në kabinë, darkuan së bashku. Tryeza ishte zbukuruar me ushqime që mbanin aromën e erëzave dhe mollëve që e kishin sjellë deri aty. Tashmë ajo aromë nuk i kujtonte humbjen, por rilindjen. Ishte aroma e faljes, e rikthimit, e familjes. Në javët që pasuan Henriku dhe Lucia u kthyen në shtëpi. Djali ishte tani pjesë e pandarë e familjes. Sigurisht, përshtatej aq lehtë. Fëmijët e tjerë kishin jetuar gjithë jetën me vetëm një prind. Por prania e Lucies solli diçka që kishte munguar për shumë gjatë. Ndjenjën e plotësisë. Dhe në fund, pas 23 vjetësh, boshllëku që kishte ndjekur Henriku çdo ditë u mbush. Jo sepse koha u kthye mbrapsht, por sepse dashuria, ajo e vërteta, e gjeti përsëri rrugën për në shtëpi.